Rreth 100.000 trupa rus po vazhdojnë të arrethojnë Ukrainën. Jugu i Krimis, kufiri në mes dy vendeve dhe pjesa veriore e Bielorusis janë të tre frontet e kriuara nga Rusia e që po e kërcenojnë Ukrainën. Dirisa frika nga një sulmi mund shumë përritët, diplomacia përendimore po bën përpjeke për të ndaluar luftën. Kancelari Gjerman Olaf Scholz të hënën e të martën do të vizitoj Kievin dhe Moskën. Më këtë qëllim, para se të merrte të rrugën, ai e premtoi ndihmë Ukrainës. Ndërkaq pra lajmëroi presidentin rus Vladimir Putin. Und deshalb ist es notwendig klar zu sein. Është domosdoshme të jemi të qartë dhe të themi se në rast të agresionit ndaj Ukrainës që ja kërcënon sovranitetin dhe integritetin territorial, kjo do të shpihet të një përgjigje e fuqishme dhe sanksione të përgatitura me kujdes bashkë me aleatët tanë në Evropë dhe NATO që do të kenë ndikim të menjëhershëm. Për kërcënimeve përendimore me sankcione ju përgjigj ambasadori rus në Suedi, Viktor Tatarintsev. Ai tha se aq i bën Moskës se çfarë thot përendime. Megjithatë, për paqen në Ukrainë, po lutet edhe kreu i Kishës Katolike, Papa Francesku. Lajmet që vijnë nga Ukraina janë shumë shqetësuese. Të gjitha përpjekjet për paqen ja besojnë ndërmjetësimit të Virgjëreshës Mari dhe ndërgjegjes së liderëve politik. Le të lutemi në heshtje. Në çfarë do situate, SBA dhe aleatët e saj të NATO-s nuk kanë plan të dërgojnë trupa në Ukrainë për të luftuar Rusinë. Mirpo sanksionet ndëshkuese presin se do të kenë ndikim tek Moska zyrtare.